Për të tretin vit me radhë, klubi qiklizmi Gjakova 137 në bashkëpunim me instruktorin e qiklizmit në Itali Francesco Gallo organizuan aktivitetin i cili ka për qëllim zhvillimin e shkatësive fizike dhe psiqike. Bashkëpunuese në këtë nismë u tregua shkolla Femija Gani, të cilët pranuan që të bëhen pjesë e këtij organizimi duke përfshirë të gjitha grup moshat. Ja dedikojmë falënderimet kryesore shkollën Francesco Gallos nga Italia, i cili ka shprehur vullnetin dhe dëshirën me i mbledh fëmijët në Itali dhe me u treguar që në Kosovë ka fëmijë të bukur, ka fëmijë të shëndetshëm, të cilët e praktikojnë bicikletën. Ata bojnë dhurata individuale gjithë se cili veç. Ky i mbledh gjitha ato dhe i sjellën në Gjakov. Vet Gallo u shpreh të jetë i kënaqur me vullnetin e fëmijëve. Ai ndër të tjera tregoi se në Itali këto aktivitete i realizon me shumë pasion, prandaj të njëjtën gjë po bën edhe në Gjakov. Io e in Italia questo tipo di attività la sto facendo da Në Itali bëj këtë organizime me shumë entuziazëm. Mirpo un kam menduar të njëjtin format siç i bëj atje ta sjell edhe këtu në Gjakov, me qëllim që vetë nxënësit të jenë më të aktivizuar dhe më të mobilizuar për aktivitete sportive. Unë shpresoj që këto aktivitete në të ardhmen të masovizohen edhe më tepër. Jam të jetë i lumtur që në përgjithësi të gjitha shkollat janë treguar shumë bashkëpunuese dhe kjo më jep vullnet akoma më tepër që të vi prapë këtu me ide të reja. E me këtë rast, fëmijët patën mundësinë që të tregojnë shkatësitë e tyre në ngasjen e biçikletës në një hapësirë ku kishte pengesa. Jam shumë e gëzuar, sepse është hera parë në këtë aktivitet dhe jam e lumtur shumë që mora pjesë. Për ndryshe, iniciativat të tila konsiderohen mjaft atraktive dhe të qëlluara për fëmijët, prandaj organizatorët thanë se do t'jenë vazhdimisht duke punuar që të realizojnë të tila nisma.